Gjatë luftës së vitit 1999 në Kosovë, ushtria serbe dhe forcat paraushtarake serbe dobuan me dhunë rreth 1 milion shqiptar të Kosovës drejt Shqipërisë dhe Maqedonisë dhe vranë më shumë se 13.000 qytetarë të tjerë. Me hyrjen e NATO-s dhe ushtrisë shërimtare të Kosovës, forcat serbe u tërhoqën dhe civilet serb me bashkëpunëtorë të tyre në Krime u larguan nga Kosova. Pothuajse çdo serb që ishte ende në Gjakovë në fund të luftës u evakuua në një kolonë të organizuar me nxitim në qershor të vitit 1999. Por sot pas 22 vitesh, në qytetin që më së shumti pësoj nga lufta, është kthyer për të jetuar në banesën e saj një shtetase serbe. Por kjo gjë është tërësisht e papranueshme për popullin shqiptar. Ajo jeton në këtë banesë në lagjen Orize, e cila ndodhet vetëm pak metra larg shtëpisë muze të familjes Çerkezi. Kthimin e saj dhe të asnjë serbi nuk po pranon nëna heroike Ferdonie Çerkezi, të cilës ju vran 4 djemt dhe bashkëshorti nga dora kriminale serbe. Ajo ende i kërkon trupat e më të dashurve të saj, përderisa serbët kthehen në Kosovë, e asaj nuk po i kthehen as eshtrat e fëmijëve. Ashtë pa panushën, panushkinë e në Gjakovë, se këtë di që vlazit atyve, vavallat atyve, neve në kanë vra, në kanë kanë, në kanë dje, edhe më kanë hu familje komplet, do të bashkëshortën e 4 djemë. Nëna Ferdonie zgjidhje për këtë është e protestën, ku edhe kërkon sensibilizim të qytetarëve të komunës tonë. Në mirë është më qënë protesta, edhe me heka të shkinë këtë pikturit. Edhe nëse do në shki, asë shka më arë që. Lajmin për këthimin e shtetas e serbe nuk e pranon dhe po e vuan ajo që endi ka plagët e hapura Luljeta Sharani. Ku e mura jo atë gudzim me ardhë këtu? Kur ne për gjdo vit dalim të kisha ortodokse që është në rrugën e ishkijeve edhe i prandalojmë pelegrinit që vijin me bo pelegrinash, nuk lejojmë ardhë këtu se e kemi thonë në gjdo protest edhe në sa her që të thuhet fjala ose biseda që të i kemi këtu, këtu është Gjakova, këtu shkije s'ka. Ne si nona, ne si gjithë familjarë, flasën emën gjithë nanave edhe gjithë familjarëve që kemi psu edhe kemi tragedi shumë të mdhaja. Plakt i kemi shumë të hapura. Nuk lejojmë asë një shtetas serbë me ardhë në Gjakovë. Rënd po përjeton edhe Bekrije Sulejmani, të cilës pikrisht nga serbët ju vra djali 13 vjeçar Florenti. Djali jam moshën 13 vjeçare. Me ma vra pa fajt, pa armë, pa kurqo, për mu s'ka ma mama rënd mo. Qeveria jonë së ka bënë kurqo heq. Le që s'pi gjenë të zhduknit, po edhe për pranën më ardhë, hala pa nushnosh plak tona, për pranën më ardhë mjetun që të vënë, kur s'kan lonë gjo pa bokë. Por derisa kujtimet ende janë të freskëta e plagët të pashëruara të nënave gjakovare, institucionet e Kosovës në vend që të kërkojnë drejtësi dhe të zbardhin fatin e të pagjeturve, ato lejojnë kthimin e një qytetare cila ka shtetësinë e vendit që kreu krime në vitet 98-99 dhe për 100 vite pushtoi e cenoi lirinë e popullit shqiptar. Në vitin 1998-1999, ushtria dhe policia serbe, bashkë me civilit serb të armatosur, hynë cep më cep të Gjakovës, ku vranë shumë qytetar të pafajshëm të komunës, prej tyre 112 fëmijë. Po ashtu janë vrarë dhe masakruar 1029 qytetar të Gjakovës dhe 33 qytetar nga komuna tjera, që në atë ko lufte ishin në qytetin ton të strehuar nga zonat e luftës. Ndërsa ende nuk dihet për fatin e qindra të zhdukurve. Pushtuesit shovenist serb edhe pas 22 vitesh, jo vetëm që nuk kërkuan falje për krimet e kryera dhe jo vetëm që nuk e pranojnë qëndësinë tonë si shtet, ata edhe sot po vrasin duke mos na mundësuar të varrosim me dinjitet familjare tanë, të cilët ende janë në varrezat masive në Serbi. Sipas burimeve të televizionit Syri, Serbia në fjalë mund të jetë me mision në komunën tonë vetëm për të provokuar familjet e viktimave të luftës së fundit, dhe për këtë arsye qytetarët kanë filluar të organizohen për një protestë.